Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Mirëmëngjes, edhe mirë se u gjeta. Sait Saiti dhe këtu ishte Said Ibrahimi, ne në Facebook njohim si Said Saiti, u bëm lëmsh. Në fakt ka kanë një konflikt identitar jemi në vogli se kur e shkruaja në fletoret e fillores e shkruaja Said Ibrahimi, po babën në rrugë kanë përshëndet gjithmonë si Nazim Saiti. Atë kjo vjen nga një traditë e veriut që i thrasin jo, emrin. Kam përshtypjen se marr shqiptare nga që mi emri është mënyrë e re e kodifikimit të demografisë në marrë edhe në Europë, por vetëm se në Europë kjo sistem është pak ma i hershëm se sa në Shqipninë, masi është shpallë e pavarën. Dhe emërtimi i moqëm ka qenë gjithmonë si mas emërt zotit shpisë, po Nazimi në kuptimin i biri i Saitit, unë kam emni në gjyshit, po unë mendoja se ishte mi emni jonë, kështë që konfliktit të kun është përkthimi i farë, e kam ledzu gabim. Mirë, përkthimi, dy përkthimet në fakt që u promovuan dje është krokodili, dhe në anën tjetër është kumargjiu. Janë dy përkthime, janë dy libra në një libër, me kopertina shumë të bukura dhe vajzat e aparat studio Dea dhe Era kanë bërë një punë shumë të mirë me këto dy kopertina. Po, e kanë që ja. Said, si është historia e këtyre përkthimeve? Janë përkthyer në burgun e Burrelit. Nga ajo që ti mund të kesh dëgjuar apo nga ajo që ndoshta edhe të ka treguar babai, si është historia e këtyre përkthimeve? E gjitha ajo që mundem me thanë është gjithmonë një kompensim i asaj që nuk di. Pra, unë eci me analogji për me mujtë me kuptu disi si janë punu këto vepra, edhe tjera që janë përkthy në burg, pra si që dim nga Lubonja për kujtima linë që ka përkthy Sofoklion. Rasti i këtyne është specifik, sepse edhe kanë mujtë me dalë, nështë shumë tjerë kanë ba, po është të përkthime edhe nuk kanë mujtë me inëzjarë nga burgu. Këto përkthime kanë qëndruar në burg më shumë se sa përkthyesi. Po, është vërtet. Kur babai doli nga burgu nuk arriti të nxirrte dot këto përkthime. Si kanë dalën? Kanë dalë me axhën, pra axha ka qenë bashkëvujic, ka rënë burg më herët se baba për arratisje, edhe ka marrë pjesë në revoltë spaçit, është rritë dënu, edhe kur baba ka shku nga Burreli në spaç, i ka lënë amanet edhe një shokut, edhe një shok më sonë ja ka pasu axhës se axha rritej më shumë në izolim sepse ishte problematik, si pas tyre. Nuk kishte qef me punu për ta. Pra atë punin e papagume, edhe përkthimet e papagume, nuk kishte qef me kanë hyzme qarja regjimit. Kështu që kur dolin në fund, i tha, ama në nxirri se i ka ba, i të valë, i ka ba, është mundi i ti. Edhe a që shuajpi, në jesë pas, ka mujt, në të përvërsi se kishte ba 24 vjetë burg, ja kushtoja të vëmendje edhe këty në fletoret. Ti ke sjell fletoret që kanë mbledhur sa në burgun e Burrelit, pastaj në burgun e Spaçit. Ne ishim shumë kurioz unë dhe Loneta që ti shikonim këto fletoret. Të tregojmë pak edhe publikut. Me kujdes. Ajo që është janë shumë mirë të ruajtura. Në fakt, ajo që është interesante në këto fletore është edhe kaligrafia që ka përdorur përkthyesi. Është një bukur shkrim si ai që bënim ne kur ishim në shkolla. Kjo është edhe mënyra se si i ka përkthyer dhe i ka radhitur Nazim Saiti librat. Ka të gjitha detajet, shënimet e edhe me shënime në fund faqes, madje ka edhe shënime në fund faqes që janë pasqyruar në botimin e fundit që është promovuar dje. Sa fletore të tilla janë dashur përkthyesit për Kumargjiun e zëm. Po aty duhet të jenë 4, megjithëse Kumargjiu fillon pra nga si duket edhe nga ekonomia se unë nuk e di në fakt si ka funksionu burgu, pra a kanë pas manovrim me lek, a janë pagu për në i gja, a kanë mujt me ble gja, edhe këto janë fletore që më duket në të kohë i kanë thanë 15 lek që duhet të kenë shpimin në rapa. Po, janë, në fakt të e kanë 20 lek, po janë në shtypshorën ja 10 koriku në durës. Po, 20 lek që, edhe si duket ka pas mundësi me i ble, me i pas në shfrydzim për diqka, edhe nga ekonomia, për me mujt me e ba sa matë në gjeshë në punën, a dasht që në qoj se mërë në një fletore, mërë një vepra, ka njës, po prap mërë në një fletore, vepra tjetër. Kështu që edhe Kumargjiu, atë duhet tjetë. Krokodili, në faqe në fundit, ku mbaron krokodili, ka njësur Kumargjiu. Për ta ekonomizu në maksimum mundësinë dhe hapsinën për ku me shkru. Kështu që relativisht 4 fletore, 5 fletore, vetëm për Kumargjiun.
pse përkthehen sot? Pse botohen sot? Se janë përkthyer para shumë vitesh. Pse botohen sot? Për fjalë shumë të thjeshtë edhe të bukur të shqipes, sepse ka ardhur mundësia. Edhe përmes mundësisë, edhe përmes kontaktit me qendrën kombëtare të leximit, përmes ndërhyrjes edhe kurimit që i ka bë Ana dhe vajzat e aparat studios. E Berkut, Ana. Ana Shkreli është vajza e Berkut që është kujdesur për këtë botim, për të dyja këto botime, por edhe për një botim tjetër, po të Dostojevskit, po të përkthyer në burg. Po. Kështu që ka edhe Ana meritën e vetë në botimin e veprave të përkthyera në burg. Me anën e dhe atë nga kamera. Me anën kena pas bë edhe këtë kur shënime nga Bodrumi. Kur punonte për Çabejt në 2018-ën. Po është përkthimi. Edhe kjo është përkthyer në burg. Po, po. Sa vepra janë përkthyer në burg? Gjithsej si mos aty në pak fjalive që ka radhit baba tek fletorët, gjithsej kanë qenë 8 vepra. Gjithat Dostojevskit, gjithat nga Rusishtja, gjithat përkthyme në burg Burrelit, edhe një kahum, që është ajo që në përkthime për ndëjmore njifet si kujtimet nga shpia e vdekun, ose shënime nga shpia e vdekun. Tjerat janë gjitha novela, përveç dy që janë romane, por nuk janë nga ato të pesha veterana të Dostojevskit, pra asë njëni nuk është Vllaznit Karamazov, apo Idioti. Janë, dy të majtë janë Kumar Gjiu, pra që mund cilësohen romanet e vlimshme të tijet edhe me Jehon, edhe të fymet po shnom, të fyret po shtëruar. Ti ke botuar tre deri tani, do të vazhdosh ti botosh edhe të tjerat që kanë mbetur? Po, me kismet me. Ai është njëti edhe qefi me qua manetin dhe në fund. Si kërë në kontakt me këto dorëshkrime, me këto fletore? Ti ka dhënë babaj ndërkohë që ishte gjallë, apo i ke marrë vesh më vonë në egzistencën e tyre? E matë ka nërë jetë, si mjetë janë banë 20 vjetë, kështu që komunikimi me te për qatë do, edhe për burgun që oftë, edhe për jetimet e ti në burg, edhe për punën që kanë banë në burg, janë minimale edhe vetëm mund kemë në fragment, në memorje, kërët shkurt, pak fraksion sekundit, për që mund këtë folë në komend për punimet që kanë banë në galeri, se në spazë kanë zjarë pirit. Kështu që për këto, mund të mas kemë ditë gjanë në nivel racional, pra e di, thjeshtë kanë qenë aty në shpi. Kur e kuptuat rëndësinë e këtyre dorëshkrimeve? Me thanë drejten, ka pas nëllë i përmyti në Shkodër në dhjetorin e 2010. Edhe ne rrim jo lërgë prej bunës, në krahu të hypër në Shkodër. Edhe u përmyti në shpije këta një, si i thonë, edhe në rëto që mujten me pështu, pra u lagën 3-4 libra, për ishin libra të ri që i kisha ble vetë. Kur pashë kishin pështu fotografit edhe dorëshkrimet, unë iva disi ma i qetë ku nërejt asaj që kishte lanë në jesë pasti. Edhe këshu u fokalizova me idejnë që të duhet me, disi duhet me i zjarë në dritë, pra faktit që kanë pështu dhe faktit që i kam hala mundet kërët mirë me kënë, do me thanë se për që hapë mas hapi me mujtë me i botu. Ju i keni ledzuar të gjitha këto fletore nga fillimin fund për dëshirën e madhe për të pare ndoshta edhe shkrimin edhe gjithë shka kishtë përkthyer baba juaj? Ajo ka nëllë gradualisht, kam përshtypin, unë i kam rallit gjitha, edhe jam përpjek, unë nuk di rusisht ti vetëm 2-3 gjuhë për anemore, edhe kam bërë krasimin për kacë për me kuptu, se mund të ketë shpesher, mund të ketë në një fjali që mund të mos jetë kretë të qartë, ose në i frazeologi që mund të mos e di, për edhe mërë në Shqipës, ose mund të jetë e vagull të kalimi nga Rusisht e në Shqipë, edhe për me mujtë me këthjelu me vetën, sa ma shumë me që sështë mundësia me folë me atën që ka ba, e kam krasu shpesh, kështë që lezimi jem nuk ka kenë. Nuk është se e kam shiju shumë në nivel artistik veprën, po kam menun për maset e tjera që janë përfshi për të ba një përkthim në të kushte edhe nga njëri shumë i afrë, si që më tjetë vetën baba. Saiti ka një shkodranishte shumë të bukur, mua më pëlqen kjo shkodranishte e Saitit, dhe këtë do të gjeni edhe në libra, në përkthime. Është ruajtur përkthimin në dialekt, dhe kjo është edhe një gjëre, se ne
gjatë viteve diktaturës i harruam pak dialekte dhe tani po ju rikthehemi dhe fatmirësisht këto përkthimet e burgut e kanë ruajtur edhe dialektin. Në retrospektiv, më fal se pat ndarpre, atë nuk është dialekt në kuptimin se ai një kohë kur është arsimuar edhe kur ka kanë informuar edhe kur i pa përkthyer. Ajo është standardi. Ka kanë standardi i kohës. Në 72-shën thjesht filloi standard kriteri i ri i kodifikimit. Flasim pak për këto dy libra, Sait, Krokodili dhe Kumargjiu. Krokodili është një vepër alegorike, një person ngëlltitet nga një krokodil dhe pastaj bashketojnë me njëri tjetrin personi ngëlltitur nga krokodili, krokodili, pronari i krokodilit, miqtë e tij dhe gjithë përfitojnë nga kjo gjë dhe nuk duan që ta prishin këtë rehatin e krijuar aksidentalisht. Është një vepër siç mund përshkruhet edhe kërët nashta opusi, kërët vepra Dostojevskit me një, është të gërshetume me një humor të zi star, kjo mund tjetë disi ma e letë kërasu me tjerët që janë ma groteske edhe ma gotike. Po, kjo është edhe satir ku nëjtë asajt që ponol të në Rusin e kosë, që ishte në kimi kapitalit të huj, jo vetëm kapitalit financiar, po dhe ati ideor, pra elitet intelektuale po përpiqeshin me integru disi në Indin në shoqënor të kohës idet që po zhdrivilloheshin në Europën perëndimore. Edhe ndërto është edhe mënyra se si ky krokodil i cili ishte pra një kafshë egzotike në një vend si Rusia në atë kohë, pa sot Rusia prap nuk është në një klimë favorshme ku një krokodil të ekspozohet. E qojnë disa Gjerman, edhe e ekspozojnë. Edhe këtë quhet si investimi i huj, të cilit shumica e rusëve me këtë kompleksin e inferioritetit që parashtrohet që Dostojevski në këtë mënyrë përqesh gjithë atë nënshtrimin edhe temenat që i baheshin krokodilit si investimi huj. Si investimi huj, pra. Ma dhe nuk e vran krokodilin se nuk duhet të largoni një investim të huaj nga Rusia. Pikërisht nuk doshin me dëmtu kredibilitetin për investimet huja. Pra, si duket, kuadri ligjor funksionate, por ishte shumë e nevojshme që precedenti sa do të bahe një sakrific si jeta dikuit, mund të masi, ishte e mira mas me i cenu. Ama vepra, ka një koment nga njohësit e studiusit ose lexuesit e mëvonshëm, a mendohet se është e papërfunduar nga vetë Dostojevski. Apo si duket ai e ka dashur me Alana ashtu sepse s'ka lind, nuk i ka lind më nevojë për t'u rikthyer për t'i lënë fund. Pra ka një in media res, pra sikur e lë në gjendje të pezullt, edhe nuk ka një finalitet, thjesht është ky pezulli që ç'do të ndodhin. Kam përshtypjen, ndoshta e ka lënë me qëllim më shumë gjasë, kjo duhet të jetë e kalon me qëllim të papërfundimin në për me ilustru si duket këtë pezullin e shoqërisë së kohës. Kur po i diskutonim dhe lonetat e promovimi që bëm të Berku këto dy libra, botuesi Ana Shkeli tha diçka që këto janë shumë, ti mund të imagjinosh skenën atje se e përshkruan më shumë detaje. Do flasësh edhe për Kumargjiun apo ta bëj pyetjen? Prit të them diçka dhe do kaloj te Kumargjiu. Dhe Nabakovi ka thënë diçka për Dostojevskin dhe thotë duket sikur Dostojevski që i zgjedhur prej fatit, me qenë dramaturgu më i madh rus, por mori kthesën e gabuar dhe shkoi romane. Sa e gabuar është kjo kthesa që mori, ka debat, por si më ndonë të isajtë? Dy janë përshkrimet mamërës lansët që ka mujtë me ledzu për Dostojevskin, të dyja janë nga letrar, po të mëj, një është Stefan Zvajgut, edhe tjetra është Nabokovit. Stefan Zvajgut është biografi e letrarizume, pra është ka, kurse Nabokovit është ka ti në spektrin e kritikës letrare. Të Zvajgu, ka një anekdot nga jeta e Dostojevskit që mendohet jetë e vërtet, pra të ketë ndodhë vërtet e bised. Edhe flasin për letërsinë ruse, kështu Dostojevski për Hajgare, për Galati, thot, po të gjithë dolëm nga manteli i Gogolit. Manteli ishte një dram e Gogolit që kishte lanë shumë mres në të kohë. Edhe to e kishin përjetu, pra këto ishin tri kur ishte shfaq, kur ishte talë në skenë. Edhe si duket, ishte shumë përfaqësuese, edhe manteli ishte metaforë e shumë çkaje që po ndodhte në Rusinë atko. Noshta
Mandeli e Gogolit ishte referenca edhe e mënyrën se si Dostojevski ka zgjall me kodifiku veprën e vet, që ka nuance teatrale të jashtëzakonshme, po ekonomia e kalimit nga skena në skenë nuk e lejon me e ba sa ma të thukt, pra duhet se zban një shtrimje narrative të nivelit novels ose romanit për me mujt me përshfaqat atë që ka dasht me thanë. Kështu që e Nabokovit, ajo që mund tjetë i dramaturg që gabimisht ka shku drejt të qenit romancier, është këmë përshtypin. E përshkruan më së mirë. Mirë, unë po e kthej librin anën tjetër, dhe do të flasim për Kumargjion. Kumargjiu është një vepër që është shkruar si një bast. Fjodor Dostojevski ishte i mbytur në borxhe dhe botuesi i kërkon që të shkruar një libër ose t'i japi borxhet ose të hishte dorë nga drejtat e fitimit që do të merrte për këto botime dhe shkruar kështu si një bast. Nga ajo që u diskutua dje, unë të pak të në kuptova këto, po ti mund të japësh më shumë detaje. Një bast që surprizoj, ama, për mirë ai tekst dhe ai libër. Ai, mas Dostojevski, si që dhjet, si që mund dhjet, nga, sidomos nga ato që mund të kenë në dashamirësi theksume për veprën e tij dhe për të vetë, ka pas kënë e dënum me vdekje, se ka për kraj ditë socialiste në rinjitëvet. Edhe atëherë ka qenë praktike kohës në Rusinë cariste që para togës së pushkatimit mund vite letra e mshirës nga mreti. Ishte institucion i kohës. Që të nxinim para togës dhe pastaj të falim? Po, u kryjt e gjitha jo, u duket si teatralin, fakt, po njerëzit mund të kenë ba gjitha hesapet e jetës para tytës pushkës. Edhe e shkruan edhe Nabokovi, se vetë Nabokovi ka pas një para ardhës që ishte ushtarak edhe ka qenë dëshmitari ty në skenave. Rrezik mund të ketë qenë edhe e prori ushtarak i togës ku Dostojevski doli para. Masi, shtoj gjallë, Dostojevski ka përshtypjen, është kajt intuitive, nuk e kam ledzu për në kujtë që mund të i këba analizën, Dostojevski mund të ketë dalë si psikologikisht i sprovum, i monum. Ale gjatë jetës, a i u ba pak bohem këtë nëjët tisa aspekteve tjetës, pa ka lujtë kumar pa të klif një dy vjetë, ka kënë qefli i gjinist të mirë, ale me kohën prap botoj një të përkoshme me dëvlanë, po nuk pati mundësin që ajo të ishte rentabel. Pra nuk, kishte probleme me abonimit, vënesën e pagesa, kishte dhe borxhet e vete personale, po i vllai vdiq, ka mundësi nga streset e gjitha këtyre borxheve, edhe ky ishte amanetçari i vllas, pra ky majti familjen e tij, edhe do përkujdese edhe për borxhet e përbashkët tashmë. Botuesi i tyne i atëhershëm, botuesi i Dostojevskit, Mihajli, i vllai nuk e di të ketë botu gja, nuk jam thellu mjaftushëm. I vën kusht që mërëna një muajt nëse dënë me pështu prej borxheve, o do më dorëzosh gjitha veprat që ke botu dhe rëtash, edhe nuk ketë drejt me a vjela të përfitimin. Kurse më shkruj një veprë që tjetë që të bajnë bujë. Edhe për një muaj, Dostojevski shkroi Kumargjion. Pra ishte fiks kështu një hallje e slotave në rolet. Si duket, i doli për hajër ajo punë. I ka funksionuar. I funksionoi. Tani, a do ishe kaq i lidhur me Dostojevskin, po të mos ekzistonin këto përkthime? A është ndër të preferuarit e tu? Unë nuk e di, jam në marakli i madh të Dostojevskit, më thënë drejt. E kam lexuar herët, mund të kem lexuar Idiotin, Vllaznin Karamazov, po 16-17 vjeç, edhe nuk e di sa më e mend për ty, sepse realisht kanë ngjan leximet rana. Edhe në fakt janë leximet që duhen mba dhe duhen harru për mendimin tëm për realitetin ku jetojmë. Po kur mendon Robi që është përkthyer në burg, edhe Dostojevski është në përshkruesit më të mirë të burgut shpirtëror të njerëzve, se secili ka ato perdet e veda, iluzionet e veda, që merë për të mirë qajnë atë gjanat për rrëth, pra se si li banë burgun e vetë në një farë mënyrët, edhe këto kondita, korniza, shpirënore, Dostojevski i shyrton imtësisht. Jam këtë njëqja, vite ma vonë, shkrojt që Dostojevski është psikologu i parë që kam ledzu. Kështë që...
dhe bëm bashkë edhe ky përkthim në Shqip edhe burgun shpirtëror të Dostojevskit edhe burgun fizik të përkthyesit, bëm bashkë dy burgje. Por sjell një vepër që ne doa sugjeronim gjithsesi. Shumë faleminderit që ishit në studio. Faleminderit për ju. Unë e di që ke dy libra të tjerë, ndoshta për atë me poezi ishte pak më interesuar për të ndalur pak më gjatë. Mirë, vetëm pak kohë është një poezi te ky libër. Jo, është vetëm një poezi. Autori është Kujtim Murataj nga Kanina, ka pas me sa dion, ndoshta ka edhe të tjerë, por ka pas botutë ç'a bën vitet 90 i libër me poezi që e kanë në shtëpi. Kët më kishte pru të shtëpia, më kishte lanë të një komshi me në nënshkrim, se ka qenë bashkëvujtës me babën. Ka qenë në burg me babajnë tuaj. Dhe cila është ajo poezia që ty të goditi kur e pe dhe e lidhe me këto përkthime? Në fakt janë dy ose tre, po ajo më përfaqësuesja që të të kisha dashur me ndërlidhë dhe si me mënyrën se si njeriu gjan kohën në burg, jo vetëm për të ruajt njerëzillajkun në vetë, por edhe për ta kultivuar përmes kulturës. Ishte në galerë e ka titullin. Në galerë mund të në galerë në fakon kanë Albaniet, me sa di, si karavelat, kanë kanë anijet në mesjet, po të këne, kjo leksem ka ardhë për me në nënkuptu burgun. Mm-hmm. Që ose mundem... Po, pa tjetër. Pa tjetër disa reshta. Punoj për i vitësh pa marrë gjë, dhe zdi as fundin që me pret, më nëj dhe gjumin se bëjme që kur dhe ajo s'po më thret. Sërish po e presë si një femi, ndonë se jam rënuar dhe me, po kam merak që kur të arri, nuk do të jemi zoti për asgjë. Në është pas pak, unë do të sos dhe ajo do të vi pas një dyshim, sa ka që mes lotësh do të vendos një tuf me lule mi varën tim. Ma shumë për me... Ma shumë është për me diftu se ato njerëz më rëndë burg mund të mas se kenë menu që kanë me dalë gjallë prej burgut, kështu që vepra si këto që në është të thjeshtë i kanë ba me kalu kohën edhe për no, është për qef, atë sa ka pas hapsin me kultivu qef e të mërën. Po kjo të regonë që ata që ishin në burgun e Burrelit nuk ishin njerëz të zakonshëm, ishin njerëz të kultivuar, që edhe kohën e lirë e kalonin duke përkthyer dhe duke u marrë me ato gjëra që gjithashtu i kishin bërë jashtë. Duke pasuruar shpirtin gjithsesi. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit për jush.